Televizionul të ndëruar mirë mbrëma. Pranonit përshëndetje të ngrohta nga studio qendrore televizionit Spektri në këto ditë të ftofta pak dimri. Jeni mësuar gjithmonë që në emisionet tona, të cilat kanë më tepër karakterin argëtues, të ndiqni yjet e estradës, zakonisht të zhanrit të muzikës popullore dhe asaj argëtuese. Por sonte një emision pak sa më specifik, me ne do të jenë dy idhuj besoj tuaj të muzikës së hip-hopit, e cila në botën shqiptare po zhvillohet me një vrullësh zakonisht të hofshëm. Me ne sonte janë protagonistë kryesor apo antarët e grupit Tingulli 3, Getuari dhe Agoni. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Spektri. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Që thash unë në fillim, këtë është e vërtet apo që në start do të më demantoni se muzika hip-hop me të vërtet në botën shqiptare ka marrë një vrull të hofshëm? Po, po më rej, në kjo punë veç u ditë për edhe para me njerë mas lukte, dhe më tonë kjo punë ka fillu mas luktes me njerë, më zhvillu shumë ma shumë hip-hopi. Mirë po, këto 2-3 vitet e fundit ka pas një me një hofë shumë të madhe, edhe ka pas mjaft grupe të reja që kanë dalë. Mirë po, është një sen që unë personalisht e kom vrejt për mrej në saj përket hip-hopit kosovar, është në pak se grupet e reja nuk po punojnë që shumë duhet me punojnë, krasim që shkena punojnë në gjeneratat e para, se si dhjetë që ato gjeneratat e para janë ende prej, duhet dhe në para lukte që kanë fillu edhe sot janë që ata njerës të parë, dhe më dhe që ato 4-5 grupet e para në skin që kanë fillu edhe para lukte, kështu që, po du me thonë që unë me knatësi kisha pas qef me pas një konkurent ma tri, adin që me dit që ka njerës tri, përmënoj, këngëtar tri cilt mujnë me punu dhe me dit, përmënoj, për rap ma shumë, e sanë. Mirë, ka, unë përthëm, për në dëzoj shumë sanë, mirë, për nuk kënë të punu aqë sa duhe, kështë që kësha lutë këtë ata njerës që dojnë me punu, se edhe me marë këtë punë seriosisht, se paka shumë hip-hopin të na, në vitet e parë, ka fillu, nuk e kanë marë seriosisht njerëzit e dina na qa këna hege dhe sanë tjera, po, sta shkove të fundit, dhe me thonë, kjo punë veç u bo punë serios, dhe në u bo ta mund punë. A dhe të thotë kjo se me gjithë të në hip-hop po profilizohen sendet? Për shembul, fillim kontentuar shumë grupe, shumë njerës të mirën me këtë zhanër të muzikës, por jam e gjithë të thotë në skemë po jesin ato të cilët janë më të mirën. Po, kjo, këtë pytje ja këmë shtru vetit për ajen një njave, ishë më fakt. Unë e kom vërejt një sen që këto 2 vitet e fundit është, dhe përmënej, tash qashtu, qysh edhe kanë hyp njerëzit qashtu edhe përbine. Se paka shumë ka fillu tash ajo me shku, të shku ma nalt, do të shku doktora. Tash ka fillu më vërejt e diferenca, se në fillim na, kër kena fillu dhe më në start, në fillim na, kër kush nuk e ka dit, as kush është Tingulli 3, as kush është ajtjetri, po kreve na kanë morë si rap në grupa. Apo kush kam... Kusht do që u dollë dhe ka thonë rap, adin? Edhe pse kisha me përmenë në një rast tjetër që bëndë thonë televizionet tuna, zakonisht, unë e përshë edhe në RTK edhe që po dollin, dhe më thonë, ma shumë transmitohen spotat të riset, spotat njerëzve, pa marë pasusht së lësloj muzik, njerëzve, dhe më thonë që mirën mati me këtë punë, njerëzve matë vjetër, nuk e dita mujnë këtë me ditë ku është probleme, nuk përmenimin të amë është ma mirë, dhe më thonë mu pagu që aja puna e qatina që e bon profi edhe mu transmitu me një televizion që njerës të shojnë dhe më thonë këtë shqiptarë të mbuhë të këshirë. Kështu, jënë dësene që unë paka shumë i këmvrejt, po ma mërmenja që kanë më regulur shumë shpejt. Masi që edhe ne në këtë vit, po më thonë që të vitri nuk i kemi refuzur gjitha ftesët në për televizione, e vetëmi vengës ku kena marë pjesa në, dhe më thonë ka qenë kaseta e Zikos e viti 3, për shkak se kemi pasu dhe në kontrat, se në këtu asë në kaseta tjera, asë një televizion dhe më thonë nuk jemi për viti 3. Dhe më thonë kjo ka qenë arsua jo mëse në si jemi atë. Mirë, edhe pëse keni bërë kështu një bum të opinioni shqiptarë, pa marë parasysh se ku ndodhet. Aji, pali, ndështë të përshikua si tonë dhe të ishte interesante të flitet pak për zëna filën të tuaj, dhe me thonë, për filët e parë të Tingulli 3, ndështë Agoni tash. Po, dhe me thonë, qështë ta dhe geti në Tingulli 3 është formu në vitin 96, dhe me thonë, ka qenë edhe një antar i grupit, është një vajzë,
tash ajo jeton në Amerikë. Edhe në fillim ja kemi nis vis hobi e kena marrën. Si hobi e kena marrën, domethënë muzikën. Edhe këngën e parë kena bëu dytën, edhe ja kena nis me ma shumë me seriozitet me marrat punë. Edhe kështu që e përfunduam albumin e parë. Në vitin 2000 mos ka bufsha, ka dojt albumi jonë Mas Luftës me njerë Qështina Fucking City të tluar. Ajo ka bu, s'po di që më shme thonë, ka bu boom në Kosovë, mande edhe jashtë në diaspor. Ja nisëm koncertet e vogla, mande të matë më dhaja, dhe me thonë, mande dule albumi jonë i dyti, po ashtu me disa hite, Lukumara për shemë, edhe ka qenë videospoti Lukumara, edhe tash kanga Vesa, që është tjetë edhe Mustafa. Po, dhe të këthejmë i këtire hiteve pak më vëndjë dhe emisionit. A mund në thoni për shembull se si rolli që ju ditë njeni për herë të parë, pasi që keni edhe keni komponuar këtë grupë, atëre cili ishte i takimi parë, si rolli ideja, startet, fillimi? Po, na jena kone edhe shukë edhe shkullë fillore. Jemi njësë shukë edhe shkullë fillore. Edhe s'pëti, si s'do i ri, po vren, fillim këtë, po du me të thonë në në sen që në fillim këtë të grupet e para, do më thonë, këtë të grupet që janë sëd, edhe dë edhe qësë janë, për njerë që janë, do më kemi fillu këtë bardës që ushin, akon si një shosnje ma, dhe kanë, do shta njerës kanë pasë rastin me pa, dhe 98 në sportin Kosova, sa o plohë s'klen, ku e mi kom këtë bashkë kongën dëshira për jetë, ku e kryojnë, do më thonë, një gjitha grupet ku e kemi pasë bashkë, kështu që, si shok, ashtu si fëmi, ja kemi njës, prej klasës 5, që kemi bo me ditë diska, ja kena njës me knune për shpe, me milidhë, me kaseta, me asë atër nuk kena ditë asë ku me shku, asë ku mu drejtu, asë ku gjë. Dhe nga konë 3 edhe pak a shumë kjo muzikë asë nuk u njitë, asë nuk kanë ditë qa me bo. Po du me tonë, që ajo kone kërësurja që nga i nani, du me tonë nga i nani edhe për shkullë që nga konë shumë, masa nej kena fillu, ka dalë dale bashke, po me që thava agoni kena fillu njerë si hobbi, njerë si ajgore, njerë si hobi, njerë s'përi, se gjithë shka. Në fund, të më tonë sanet, masë të shku vjetë dhe të shku sanet, kjo veç që ka kalion profesion. A mund në thuni nga ishte ki inspirimi që në start? Inspirimi? Unë për veti, e vaguni, këna ngu muzikë, të më tonë në ndër albumet e para që këna pos albumet në NWA, Ice Cube, Ice T's, në albumet e repet vjetër që kam bëhet e rep. Mirë, inspirimi jo konë si këtë bota që në inspiru për rep në Amerikë, të shta njerë si këna ngu. Po, na prej fillimit të këna pos, do më thonë një idol të veçant me kopju ose diska tjetër, po, i këna ndërgju të gjithë dhe inspirimi kanë gjithë që e, une moj men, në dhe mas shumë të kur këm vëlletën matë madhë kër e këm pos, ka qenë koha kër ka dojnë albumit Doggy Style, Snoop Doggit, i albumit cili është edhe sot, unë e thëmë albumi më e mirë i rapit më bud. Kështu që aja album kur ka dojnë, më thonë, ajo këmë diska për mu, diska si s'peti, natë e dit e këmë gua, diska që e këmë do shumë. Kështu që mas asoj periude, kena fillu mi lidhë i marshëm instrumentalet e atyne, i lidhë shumë, ato pauzat ku s'kan knu ata, i lidhë shumë me kastafona dhe nësane, edhe më shumë me knu diska për mi, e pështu thjerë veç për vete, për peqefet. Që kjo ka qenë ajo kredë që për duhet t'jallë zë. Po, a mund në thoni për shembull, në fillim me siguri ka qenë shumë fështirë, se ditë në botën shqiptare këto gjere kanë depurtuar pak me vonesë. Si ishën edhe to hapët e para, të pasur përësysh për mentalitetit shqiptarë? Kësan e bashkë për me cekë, atë, se krejt e din që na jena dhe grupi i parë që kena dalë në skenë me dërë shprej e pak ma ndryshe prej krejt tjerëve, kështu që na, s'pëti, unë na prej kur kena fillu, na se kena morë tragjike atë punë heq për mëne prej albumit dytë, prej albumit parë që është kena fillu, dhe më për të parë të album kena pos senet që kena dosh mi bo dhe i kena bo. Unë e kërë i kom shkru tekstet, unë e pek fillimit, gjithë sen e unë e kom cekin dhe gjithë intervjistët dhe gjithë sen tjetër që unë kërë i pshkruj tekstet nuk i cenzoraj. Omrej, nuk e shkruj në tekstin pa tjetër me kon teksti banala, eksplicita që shdush, po e shkruj qashto që shumun vjen një temë interesant në kryu temë dhe nëse është për me shprej
do të thonë një fjalë ose fjali ose pa marrë parasysh nuk e ndalet, do të thonë nuk e cenzuroj për shkak se nuk mundën ty me të thonë e ke jam në jetë kur e ke jeton, do të thonë unë mund të thonë edhe jetë ose çysh dush e merr vesh, po e ke jeton. E çat, unë çato do të më thonë se kur do më thon diçka e thon. Çato e ka edhe rrev, do të thonë për më vonë real hip hop, do të thonë çato e namunu prej fillimit, do të që çato e vazhdojnë edhe sot. Është interesante shumë për shembull te këngët e juaja tekstet mjaft të përshtaten realitetit. Pa marr parasysh se njerëzit mendojnë atë shpreh, ku diun, megjithatë janë shumë teksta këto aktuale që përshtaten me kohën. A është ndoshta kjo edhe një shtytje e suksesit tuaj? Atë pse në gjithmonë skeq, çto po marr parasysh me secilin këngë që deportohen tek opinioni bëni bum. Po është vërtet ashtu si edhe albumi i parë, domethënë ka pas në Prishtina fucking city, domethënë i ka tregu gjitha, domethënë edhe këshillat, edhe të mirat e qytetit tonë ku jetojmë ne. Edhe s'po di tekstet getuari që i shkruan, domethënë janë shumë reale. Ka domethënë diçka, do më thonë 90% janë tekste reale. Pa. Edhe për shtatën, do më thonë me do më thonë me realitetin, me përdishmërin. Përdishmërin tonë. Po tekstet që gëmë se po ndërhyshtëm tekstet që i shkruj, po nëj gjithmon inspirona në një sen, po shamo për ma shamo në kongën Vesa. Në kongën Vesa, kur e kom shkru kongën Vesa, unë nuk Vesa, si Vesa, si qaj personaj që flitën në kongë, përmëre, unë nuk e kum pa ato. Mirë po unë e prej disa rasteve që më kanë do dhe njëtë dhe që i kum pa, e kum përfshi ketë me një personaj. Dhe më thonë, qaj është reale, edhe pse nuk është bashkë ashtu që është atyre. Dhe krejtë që ato jenë sen që unë i kum pa me sy, edhe që kanë do dhe, amë jotë njëtit njëre dhe Vesës, nëse e kum marë si amën Vesa ato. Kush është për shembull personaliteti Mustafa i fundit që është hitë kënga me të vërtet? A goni edhe kush Mustafa? A goni? Vallan, së për ti që me thonë, Mustafa... Mugi! Po Prishtina Li. Mustafa po. Mustafa po Prishtina Li. Jo. Jo, unë për... Të kemë Mustafa, nuk është, adhe Mustafa pa është qëre. Mjaft kjo, më falni, mjaft duket përshtatur me realitetin në Prishtinë, përse më kur e dim çfarë gjendje, unë vetë kam studiuar në Prishtinë dhe di çfarë hapësire, çfarë ambienti kam mbretëruar në Prishtinë deri në një periudhë para luftës. E tash pas luftës është krejt ndryshe. Edhe kjo përshtatet me siguri me realitetin në Kosovë, sidomos në Prishtinë. Unë inspirimin më së pari që e kam pasur, domethënë prej kongës Vesa. Për me bo Mustafën, dhe më dhëtë, Mustafa është e kundër të e Vesës. Vesa ka bo Mustafën. Mustafa është e kundër të e Vesës, me mujtë një marrë tu Mustafën me Vesën, që ta shpja bojnë a darëcëm në album 3, kësë me pëzutë. Delë diçka bukuroshe. Po, Mustafën një më inspiru për shumë njerëzve se e pa mundër është me dalë ti në Prishtinë dhe mos me pa një Mustafë. Ame, edhe ashtë... Ole, kështu ashtu... Bile kove të fundit nuk po dalë shumë atin, po kur do si dalë, mirë edhe, në fakt, në ka rrasti edhe kena ndëgju që për një mesh një farë Mustafa në Bradash. Ko është kjo? Një fshatë atje? Në Bradash është në labë, po. Po. Edhe, a ishë për një me, Mustafa i Bradashit, që ashtu kishë qilu, të ashtu kome buhune. Shqare, bojt me shne. Edhe, Qëto lulli, a i këse po më duke të vetë, a si më në tërë kërtishe. Ja, të shki, këto e... është e... Gjithmonë është këta grafia njëjtë, me jetë e spektrit pa orë parasuj. Me gjithë atë janë kolektuj. A bërë mi prej, ka e në gjolla? Mirë, okej, ti këthemi pak atyre, edhe ato shkret eksplicite që i përmendit, ato më duke të pasirojnë realitetin. Cëllë mos, Kosovën, Prishtinë të... O, krejtë vrejnë aralve, unë për të kazë, shumë amirë. Pasha open. Ure dit është një, kështu një realitet, për shemëll, mediumin tonë, radio televizionin spektri, për shemëll, në fillimisht, kur kënë verpru edhe si radio edhe maherët para mediumve, do më thonë, këto këngë kanë qenë pak të pëlqyera. Për shembull, ka qenë në gjuhën angleze, si zakonisht, po, në krejt vendet e botës dëgjuara, mirë po shumica e popullatës, 90% nuk i kuptojnë. Për shkak gjuhës, shqiptarët, dihet disa flasin, disa nuk flasin gjuhë. Megjithatë, kur ka deportuar refin në skenën shqiptare dhe me kuptimin e tyre, me të vërtetë të tregua se janë disa sende
që vlejnë, me të vërtet. Për shembull, edhe kisha unë bukurosh edhe versioni tjetër, edhe tjetër janë apo ka edhe gjana të tilla, po gjeti. Po, unë po them, unë çato ta thash Llamajrit që unë nuk i përdori ato fjalë nëse nuk duhet me përdora, se unë kam një shumë raste si në event, mu personalisht nuk kam vet jo shumicën e intervistave, ashtë sukses ju që ajo që ju i përmenë që ato fjallë, jo, se nuk është që ajo se mas neve kam përmenë edhe 70 tjerë, mm-hmm. edhe përmenë në dhe sëtë, më thonë, na, kongën visa kena, po asë në të shome. Ashtë. Po ashtu dhe Mustafa vetë që e kohë një, diçka në thujza, edhe ajo sështë të shome, sështë me, ose, shtë që, po du më thonë, nuk është sukses ju në të që ajo, sukses ju në është këtë ikon tjetë, më thonë. Ajo është në sen që unë thashtë në majat nuk e cenzuroj nëse duhet me thonën që ashtu që shtuhet se unë një temë për ditëshme unë nuk jam intelektual apo të nuk jam njëri që nuk përdore që ase fjallë nuk pa morë për asyqë qëfar është ajo keqa apo e mirë edhe unë nëse si përdore i përdore 90% shqiptarë mm-hmm. si konga 90% shqiptarë mirë i përmendet se disa tekste i keni shkruar jo Po të tjerë, kushtë kom... Disa jo për krejt. Krejt, ha? Ashtë qarë. Nga gjithë ju gjithë këtë talenit gjithë. I me gjithë ta se nuk deni shumë, për shembol. Nuk jeni mesin shumë njësë njërës, me gjithë ta shumë jeni aktual, shumë jeni. Nga gjithë kjo. Mirë, une, përveç edhe teksteve të albumit edhe dizajnit të albumit i kumë po vetë. Edhe puna pëse na jene aktual. Unë personalisht, mund nuk jam iknasin me vetën, bile qitë. Në qëtë vitin e fundit, për shkak se albumi jonë ka pas me dole në maj uh-huh. Albumi jonë është vënu 2 vite, i stash në maj bëhën 2 vjetë që s'ka vdole albumi jonë edhe kur për paramenoj 2 vjetë Kus i ka fajt? Edhe me konë aktuale stash ka zek Për me konë, dhe më thonë 2 vjetë mës me pas album edhe me konë aktuale shumë problem Sida mës të shqiptarë, se na shqiptarë t'ina shumë popullet që ditë shumë Së na zdijet bëvaki shumë s'pëdi Edhe pëse s'm kam duhetën, unë përdoj gjithë mund tut në që O, mu po më pëlqen, diska s'ka mi pëlqen njerëz, e dhe që s'ka ndohë, e dhe sa mirë po, këtu më thonë, unë, s'ka kështë të thonë harrua. Si s'ka ndohë? Pse, thea, s'ka më thea? Pse, po thu, dhe edhe më harrua. Shumë të artin e shumë popullit që dhe shumë ishte diska. Edhe tash 2 vite kanë kalu, s'ka dalë albumi. E, 2 vite, po du më thonë, është shumë zërë me kone aktuale. Na mas pari, unë për që ta edhe e kopi lopsin edhe një fletur edhe i bëjnë një strategi që mës milon spaku që ata njerë që neve na dojnë mës milon edhe me prit ata për neve edhe pse i kina alon faktikisht shumë mirë për ma mërmena që i bile pakin fërësku me qëto kongët si me Vesën edhe me kongën me Adelinin ato edhe Mustafën kështu që ma mërmena që njerës pak a shumë jenë fërësku me këto senet dhe resot dhe album jonit që li ka me dojnë në inshallah fillim shkurtit kështu që Ma mërmena që ka me konë albumi mirë, se në këtë album ka me pasë dhe shumë ma shumë ndryshime se në albume tjera e kena producent e ekzekutiv, do me thonë për gjitha senet që ka ndodhe në rrëth muzikës e një speshevën a i përkudeset për neve, ishte që kjo bashkim do me thonë e njësi edhe na ka me konë shumë ma i fuqishëm se në albume tjera ma mërmena që ka me thonë se dhe ma mërmena që njështë e kanë vrej soundin e Kongës Mustafa që njët diçka shumë ma mirë se tjerat se kemi vendus me punu një kongë po një anë mm-hmm. edhe pse Mustafën e kemi bu shumë shpejt për shkak se e kemi pasën kontrat me bu për kaserit i drit e kena bu dhe në fakt asme Mustafën nuk jena 100% knaqën na personalisht kështë të shkërëdi në bu dhe tjerë për shumë Mustafën e kemi bu atash si këpulli shumë mirë Si dhe që tjetë, me gjithat të po uzo që i përmendit, i keni ju për shembull, keni me sezonën, po se thuat me muaj, gjithmonë keni diçka të re, pa marrë parasysh pse s'del albumi. Mirë gjeti, po si i pret publiku, me siguri tani e dini vetëm se mendimin e auditorit, dëshmoj edhe një mbrëmje që organizuan në Bojanos, po me siguri dëshmojnë edhe shumë aktivitete tjera juaja, gjatë kësaj periudhe, sa po ecë kariera juaj. Çfarë konkretisht për shembull publiku si reagon kur paraqitet në skenë tingulli 3? Pa marr parasysh qofshin ato editime të albumeve, ajo periudha pasi të editohet albumi apo publiku në skenë. Do të thonë publiku shqiptar deri tash u konë në nivel të lartë, më thonë. Është kjo studishme në falekon, se për shumë për një edhe unë nuk më besu vetë për shumë që më brenda kësaj periude ka që shkurëtër emancipuat opinioni shqiptarë për këso loj zhanri muzikor ne dhe me thonë
që i kemi majt koncertet tona, turnet në për diaspor, kemi kalu diçka jashtëzakonisht shumë mirë. Muj me cekën, për shembull, disa koncerte që na kanë lënë shumë përshtypje të mira dhe të mëdha. Për shembull, Suedi, dy vite me radhë për vitri i kemi festuar atje. Edhe ata ju në që ditën, edhe vetë publiku në që ditë që qysh kena kalu shumë mirë. Dhe me thonë edhe me edhe me në Tiran, me Kullin, kur ka qenë Kullio, dhe me thonë majt në diskotekën Calvin, ka pasën për mi 7-8 veta. Po, e ku mrapa diskotekës. Mrapa diskotekës, u punën jashtë. Në bashkë të diskotekës. Jo, e kam dhe të një parkingu shumë të ma si parking, si asti që kam bo veç për koncerte. Që në gjena për 10.000 veta. Në kohë shumë mirë koncerte, me kundër në kohën Tiran, fenomenal. Në diska që edhe këtë, po neve sani që neve, bëndëm, unë personalisht këmë punë një knasë në atë koncert, në kohën që këtë gazetat e Tiranës kanë shkru që koncerti ka qenë ma shumë i joni se i kullës, ma shumë ma mirë në kam prit neve se kullin. Neve në kam prit jashtë zakonisht mirë në Tiranën dhe jashtë zakonisht mirë në presin gjithë, edhe kemi knu gjithë verën, kemi qenë atë në kampanë të Partisë Socialiste, e Diramës, më skesh. Kemi knu atje, dhe më thonë këtë verën e kemi posë shumë koncerte, po thuj se gatë në gjithë Shqiprinë dhe në kam prit gjithë kun ma mirë, së qëso që nuk dija se me t'i spjegu pa i pa ato vetë, edhe në nesër kismet këna me uthu prapë për Shqipni, këna me knu nesër në Misfjeri, në atë nesër, masë në edhe për vitri jemi në Shqipëri, kështu që, së përdi që a me thonë veç, atje është fenomenal, atë shumë mirë në kam prit, gjithë kun në kam prit mirë, atë në përjashtim ka dhe raste që nuk u konë mujna mi dalone, nuk u konë në atmosfera si gjithë, se zakonisht edhe në vendi ku ka ma pak njerëz, edhe ku përshkojna për herën e parë, ata ma shqep për kanë me të pa, se me bo atmosferë. Ka e është, dhe më dhënë, sëndi që na mujna mi dalu, a për kështu gjithë mune këna pas full, këna pas njerëz, dhe më dhënë, u konë mirë. Mirë po, atmosfera ka pas dalime dhe ka pas njerës që kanë këqyrë edhe pak edhe sot, kësë të shumë qërshin si në teatrë. Më do ke veta që ju më baletanë, aty më dollë. Mirë, adhe në këtu e nësane që njerëzit, kur që mollën me të po, kanë qëtë ma shumë me të këqyrë se... Kuptua. Apo kuptat. Kështë edhe në gjenë psikike, më tje përse se që vetë përshtypja asaj që po ndollë. E përmendit Shqipërinë, e përmendit diasporën, sa për shembull në Kosovë është ti ngujtre aktiv në për këto mbramje, në për këto organizime. Nduke se Kosovë nuk e di të shune, më falin që fse ka boj shumë pak ka manifestime me përështim ato kërë organizojnë për shembul këto të hujt që në zakonisht të jendet Prishtinë se këto. Po, është qashtu, Prishtina, sidomos Prishtina në kësisane është e vdekt. Momentalisht kove të fundit për koncerte, edhe nëse bojna në Prishtinë, une ku me full me dë njerëz që i kam shok edhe që një që i shën gjithë dit. Ka më kohën mirë gjithë jush, po nuk është aja knatësia me njëri që e shë edhe e shë zdo ditë, në dhënë, zdo njëri e ka ato në vend vetën, nuk është që është asë. Po edhe në Kosovë, përgjithsi në Kosovë, jo veç na, po krejt e strada, momentalisht kove të fundin, nuk ka koncerte, është shumë pak punë. Mirë, kam fillu disa sene, stash kove të fundit, në për Gjakovë, në hotel Gjakovë, që të pëmanë, do mëramje, kemi kohën shumë mirë, që në kam për tjash zakonisht mirë, ka fillu në disa vene shtu i nga kone edhe në Suharek për Bajram, për Bajram, po, nga kone Suharek, edhe me 28 në më tori nga kone në Ferizaj, Madrina Ismail, në Sabri Fizulon, që u kone diska jash zakonisht te për mirë. Kështu që kam fillu, po, ma pak se për para, edhe, po mërej, më mërmena që edhe të nga kam më shpeshtu pak, po edhe, së përdi, ndoshtë atë pa punësia e ka bot vetën, kërë përmendet në Ferizaj, Madrina Ismailin, këto keni për shumë me Vesa dhe me një këngë tjetër, më duket keni edhe personalitetet tjera. A i zinë dhe vetje, po është kjo implikuat dhe të tiju nga tekste i këngës, bashkë me Agonin dhe me Getoarin, dhe me thonë është edhe Adelina, është edhe ki gjallis, e pa të emrin ki... Sabria. I Sabria të ku. Sjalli Sabria. Ermali, po. Ermali. Pa tjetër në do të me përmenë se është një djallë shumë i talentum, jashtë zakonisht shumë. Vesh po alitët, a? A? Po alitët? Po. Une e kom një, në më dhënë herën e partë kërë e kom një, une kongën e partë, gjera bëja, une kom thonë që është shumë, në më dhënë edhe, masë në e ka kënu kongën Vesa,
do të kena punu na shumë në atë kohë, do të asoja ka kënu shumë mirë. Edhe meritat e në tenis për shevës, cilë njëri s'pëdi pe ujit e në zjerëzjarëmen. Kështë që a i ka kënu shumë mirë në atë kohë. Po Adelina, nështë e ki fjallin për që e përmanu më kohë nga të... Ndukë të kënu, na? Jo. Ha? Jo, në kohë në vesa jo. Jo në vesa, në këtë me në qëtër kohë. O shtë Adelina me në kohë në vivo jo. Po, në kohë në me në bashkë e kohë, ma vërë. Po. Po, dhe me thonë bashkëpunime të po të interesohet. Po, dhe po, thash këte këto tjertë për shumëll që manën pjesë në një këngë, a implikohen vetë dhe tiju nga rrëdhdoje, nga i teksti këngës, apo s'jen apo jonë vetë që ju i zgjemni? Jo, unë ndodhë dhe në partë të për rastin, ndodhë dhe për tekstit, ndodhë edhe prej ides me bo unë me që të një sensë është interesant. Mirë, këtë njerëzit që e në kohën, unë e Adelinin e kom kolege shumë të mirë, respektoj shumë edhe më respektat. Kështu që nësoj përket punës që unë dhe Adelina jemi kohën bashkëpunim, dhe më thonë u kohënën që na e këna po vetë dhe njerëzit e kam po që soj përket muzikës, rap dhe këtu sene tjera, na jena ma, dhe më thonë, ma t'lasdru, ma idiota, soj përket muzikës përpunur, ajo është njëjtë si na. E muzikës arktusa, që ato që përna jo, aty në tjerve, është ajo, dhe më thonë për këtyne jena na ka morë me e që dysha si njerëz më bëhë ka me kohën një kongë e mirë. Edhe pse nuk na ka dalë kongë nga që shna kena minua, edhe pse njerëz të kam pejtë shumë mirë, se është bëhë për një kohë shumë qkurt, kena posë dhe më thonë planët, këtë planët jenë kohën për më bëhë dhe spot të dhe senët, mirë po nuk jenë bëhë për shkak se u bëhë shumë shpejt e në qështijet edhe problemet me senët tjera me producenta në senët, jena në luat të senët. E ku, tash në duke të bashkëpunoj me Zikun, a? Gjithë kena bashkëpunu me Zikun. Gjithë keni bashkëpunu, okej. Ku po realizon këto spotet, për shumë, në dishes mjaftë interesante. Në Kosovë po në Macedoni? Se në duke shumica e këngëtarëve të stradës, në Kosovë e praktikuen me gjithat Macedoni. Nuk di për shfar arsye. Agon? Po, si di, të me thonë kolegë tonë, të me thonë po video spotet të i bojnë, stash ma te e për Macedoni. E ju? Na, do me thonë... Jo, e kemë. Ne e kemë krejtë lokomara, në cëllën e kemë realizu në Prishtinë. Së përdi, pëthojnë që edhe ma lirë, se po dionë edhe ma mirë. Edhe, gjithë e është interesant, dhe është publiku ka interesant me ditë, ati se më zakonisht interesojnë këto gjera sporadika, apo sekundarët e di publiku. Ku shënë ato njerëzë të kejtë lokomara, ato... Ai marshimi juajet me durë, ku di unë me qka... Ku shënë krejtë njerëzë të ati të publikum? Djem vajza. Sport. Po dhe? Qështë e kësha bo në kovë, në kumë në ala, e di unë e qështë e kësha bo. Baklav. Shërbet, po. Jo, po, unë e di qështë e kësha bo, edhe pse, na, më pëthëm, unë mas shumë... E qëka ka mungu personajë dhe për shkohë bo? Mas pori për të me cikë një sanë, që unë, gjithë mund jëmë që ditë me njerës që ne, unë e di që njerës neve në adonë, shumë për shkak një sanë, që unë, unë me konë në rast njerëzve, dhe më thonë, s'pëti, s'pëti jo lëgu me ora, mu personalisht nuk më ka knaqë dhe më ka pëllqy, sa unë që shkëm dashë me bojë, që shna kena minu. Nuk i ngi bolë ma të ha. Jo, jo, dhe më shtaj, po dhe më thonë që, që ashtu që shkë unë du me punu, gjithë mund më del një vërt një diska, qëto sanën që punu, unë shpejt më shumë më pengojë. Unë kam qep me punu, shpejt se musë më nalë me punë, ama jo me kopë, se ka raste që i marojnë kongët për 2 deta, dhe në 1 deta. Do më thonë që ato sane mund pengojnë, edhe pse kam jenë mund do të më gutë për shkak të kontrata e më tjera. Që ato si kësha preferu, kështu që, po do më thonë, për kongën lokumara, që shë kësha mu në sportin, shkonë një sanë shumë andryshe, po pak është problema transmitimi i televizioneve tona, shpedi, jem shumë njerëz interesant. Unë jem shumë i pajtimit, mësë me transmitu sportet që jenë, pa morë pas me shpreje, me sanë, ato unë si kësha ju, me transmitu. Po, ti, s'po më transmiton mu, për transmiton njo, edhe ma të zezë një film anglisht, asë se të shka, që më dihune, aja është ma katastrofazio, të aja është më plak, s'ke lej. E, qaj, s'pëdi, tash, atë s'pët, aty nuk s'pët marin pjesë moshkë që janë kryesisht, jenë shëshnije jona, pak aty një shëshnije jona e ngusht, e rrëhë të tëmë. Femrët janë t'importuar. Jo, femrat, unë s'kom dosh mi përdor. Femrat nuk kom dosh të një mi... Qitë do femrat që kanë dollë shumë shpesh në televizion si krejtë spot e tjera. Në shumisën e spot e vjenë njëtë atë femrat në më dollë. Unë kom menu që femrat me konën që s'kanë dollë televizion.
Ma ashtu edhe ka pasur mendimin në shoqë se tam getës. Do të thonë mendimin e sajna ato i ka gjetë ajo ato çika ka pasur pe Gjakovës, pe Pesës, kështu. E sa përputhë për shembull personaliteti juaj ku jeni personazh familjar gjetare, është ashtu zditesh. Po. Ha? Është ashtu fidan po. Sa është kush papi pari familjar gjetare ato, është kjo përputhje me ju jetën e përditshme diçka po si? E mirë, tash ka nga lëhu më hara, pak a shumë është imaginatë më e madhe jonë, ja. Ha. Soj për këtë disa seneve në tujza. Se une kum dosh me, në fakt, është kum dosh me kalzu një party, vetëm, si fitëm sërbisht. Zhurk, zhurk, zhurk. Edhe, e na dosh me bo, dhe më thonë, na, dhe më thonë me kalzu që është une, në fakt une prapë du më thonë që une kum dosh me kalzu një sen që është une e kum pa një party me neve, une e kum pa. Adhe, nuk kum kon real, po qush e kum pa, dhe më thonë, edhe kum shkru që ato, edhe aty përmenet edhe ritmi rrugës, dhe më thonë, mem në armi, kena shok shumë të mirë edhe njetën e përdyshme, edhe dhe më thonë, une të najtë edhe me mem në sen që ato qush e kum pa, dhe më thonë, une të fashë në merët, kjo prap nuk është real, nuk është reale, që e kena bona një nejtë që ashtu është jemi, po është reale se unë, për shembull, mirë në kom shok edhe e kom përfshin kong se nëse unë kësha bo një partë e a i shkonë se është shok janë, po këpëtën, prapë me një mënyrë është reale. Ta kom bo kryt kompeter, po... Ja, unë po, për vetëm, fillim shponisë nga vetë, shumë interesant, në njëmi shumë ko, për shumë, një me dhe mare, edhe të shumë nuk e umdi që kejtë këtu e keni bo vetë, edhe të shumë të vërtet, po abitëm, është një vlerë, me të vërtet është një vlerë, kjo, gjitha këto tekste që interpretuan dhe manë këngës. Unë kam mendu se marrin pjesë sikur të këngëtar tjerë edhe shumë kompozitorin gjitha këto. Mirë, unë... E thash po që ditim si keni arritur gjitha këto ti përputhne me realitetin. Shumë interesante kjo. Me të vërtet ka vlerë, të shumë pëse jeni ju në emision. Me të vërtet tu ka vlerë, për këngë të cilat janë që Mustafa, për shumë, fillimisht mu ka duke, edhi që shërake vesh, pas taj kom diçka si shumë serioze e kom kuptuat, edhi? Se kur shëtitit njeri ju rrugët Prishtinës, po marrë tash mos të keq kuptojnë të gjusin, do shte ka dhe misafir këto nga Kosovë, mirë, me të vërtet është realiteti i tjilë. Okej. Okay. Po, ajo, po thëmë, mos, po dhe dhe për tekstet, dhe mësa, une, e kam edhe një sen që tekste kom shkru, dhe më thëmë, kom shkru disa kolegëve aty këtu, ka tekste dhe disa kolegëve të mija që i kom shkru, dhe shumë pak, shumë kum pas oferta për mjë shkru njerëzve tekste, po shumë pak i kum pranu ato se për shkak unë personalisht menej që nëse dikush i përdojrë dhe më thëmë fjallorin të jam kongët e mi, atëhere ku është originaliteti jam, thënë, nuk është tingu të tre original, dhe më thëmë është edhe një kopje tjetër, pa marrë parasysh a është ma e kesha apo e mirë, unë që ato nuk kum pas sef kur me dartë, pak a shumë unë tekste që i kum shkru njerëzve që i kum ditë që është një zhondër ke ndryshe edhe punë respekti pak, diska mos me thonë që pa. Asi, kështu që së preferaj me shkru dikoj tjetër. Me përreshtim Tunës, cële ishte? Jo, kom shkru Tunës dhe Zamfinës. Ti të regoj se, po shumë, është mirë për shikuasi, si ishte Zhigalo, si ishte? Po, Zhigalo. Po, ajo është, me të vërtet është ti, të ne radio më duke të tu edhe, pra shikus në ruar, është autori këti tekstit, është getohari. Edhe i konga Zamfinës, është cële? O Lokum. O krejt në Lokuma, dishka, ti edhe Lokumarët e kjo, edhe të Zamfinët, është që. Edhe, ka, edhe në hijes tjetës, ja kom shkru kongën Kujtëma dhe njëherë, edhe pa hije, thonë hiti, E pëse nuk i rungë gëti ti këto? Për me da! Po dhe krejt në këto hite, për shembull të jetës, edhe të Zamfina dhe të Tuna, pëse që i rujt për veti vlog, të është në album mi, a ka matë mire të është? One, po thëmë, ka njerë thom mirë që e kom një fartute, ka njerë thom kese, e kom gjithmonë një fartute që... Jo, për ata nuk mërzin nëse. E kom një fartute që thom, u e bona vesë së duft, të duft me nalë për album, me bona, u e bona Mustafa së duft, mu gjithë që shtu ka thuj, për gjithmonë prapë sumet, sumet kja qa. Ti vesh po provon vesë a Mustafa, të kusho rratësh. Ti qka duk me pusë, në zakonisht dheri non, më gjithë nuk mëj me flajt, e kom si smuje e kom këtë punë, si s'po mëj me flajt, dheri më më bjenë menë edhe se. Mi e gjithë mund edhe në fakt qëfar rrithi jetojnë e nalë, qëfar veni aty është e pa mundër mësë me zjetë aty që do ditë ndodhë diska e kjezi mila e pesë ndër, pa, fërka. O në sinë s'ka i ku me të ashtu mund të tekstit. Më zga bo. Mi e, të ashtu ti... Më zga bo. Ti këthemi publikot, ti këthemi publikot, për shembol në një rast, rastin më të veçantë, ku me të vërtet impresionuar këni mbetër nga publika. Ku ka ndodhë kjo?
katastrofë mirë kokon. Mirë tash, secili njëri kalon ndryshe angonin ka shumë në një vetë dikon tjetër, më mirë në dikon tjetër. Përgjithsi kur barazoni, për shembull dikon ku keni biseduar mas asaj gjare, keni thonë, ja këto ku më mirë. Ha? Po, nëse do më të kallzu ku ku më aftësh më se më mirë, kredi ku mirë. Mhm. Edhe smula më veçun i san. Un amo edhe më ka çë probleme veçu. Veç atë më mirë ka pas, vetë gjithkohë deri në ora 4 kena mos shumë koncert. Po. Unë sa ku mojt koncert deri në ora 4, unë personalisht kam bën nisën mëre organizatorëve aty në Flamurit, në shabon aty në Trinore, si kam thonë që si janë gjendje më ose mu më do të qenë një bomba jak për publikun. Ku thënë, unë më shku, mu më kam ndodhur mbrana 3 muajve në na shku 5 herë. Deri në ora 4, që është diçka shumë, jashtëzakonisht shumë, kështu që mu më ka duk shumë e tepër që mos më bëbat. Mirë po, unë po them, jam pasionuar me publikun, që atë gjithmonë na e kena pas aty full. Kur nuk e kena pasur, më thonë tash më pak. Edhe po s'ta më duhet thonë që nuk më me veçuni mramje. Po, po. E gjithmonë veçon ato mramje që shkon për të herë të parë dikun. Është më mirë se po shon për herë dytë, përveç të këtyre organizimeve dokta që bëhen. Po, po. Nëse më duhet thonë që është shumë zor mi dalluç ato sa nëse na sorti na shku kena pas shumë mirë. Mirë gjithka janë apo mirë koncerti me kullën, nuk kanë diçka përveçse që ato për shkak se kanë pak a shumë edhe interesant, edhe kanë sa i ri për ne edhe një knatësi shumë e veçantë, po marr për arsye se kush është sot kulli ka qenë njëri shumë i madh, më shton më i madh me Niko që i ka shitë disa milion kopje me Common Gangster Paradise, kush më kanë pas knatësi me Nike, me bomba bet, kena luksën i PlayStation, Tiran, më një dhome, është njëri shumë i mirë, shumë i thjesht, edhe kënë i knatësi e madhe dhe një përëvoj e mirë për një. Kur dalin zakonisht të mbramja më të mirë, a kur jeni vetë si tingulli tre, apo më bashkëpunim edhe me pjesën tjetër të estrades? Por shumë dhe juve dhe pse jeni nivel, me që të ndodhë një dështemi kodi unë i pjesës tjetër edhe atëre. Si është më letë për juve? Kur jeni vetëm, kur ekzekutoni diçka, po kur është një grup këngëtarë? Si, zakonisht na koncertet që i mojmë vetë, dhe me thonë, ka përshamu që organizojnë akush e tjere dhe përshamu një këngëtarë, para grup, dhe me thonë, edhe neve s'na pëngana, kur që hishë, dhe me thonë, na i kemë publikën tonë, i kemë njerës tonë, që di. Ne kena në lisant njës, këve ma gjupë që ka thonë, ja bërshi, ja zbjen, njona po. E ne kena në lisant njës që, kem vetë ka më bo mirë, po ke edhe dikush, prap ka më bo mirë, se mës me konë të kësit mirë nuk dalonë. Kupto. A, ta që kema mirë ke. Kështu që e kena në lisant shumë mirë që edhe me konë dikush pa morë për asysh, na jena dikush ke tjetër, kur dë me konë, na e kena vanin tonë, në dhe shumë së... Po. Veç mës me më qukë dikush me kënu, në sërbiti, kështë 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 pare e që atë e këmë pak ma problem se s'ma putë kërkush. Ma nërmene që... A këti provuar të këtë dhe tjetër zhanër të muzikës? Gjeti këmë provuar... Talava, gjeti është... Po, unë e këtë talava shumë i... Cilën këngë për shumë? Talava, së mërë me thonë me kënu mirë, se talava janë... Së është muzikë që më përë më kënu mirë, po cilën këngë, cilën durë, s'ka këngë... A kështë mund të është një me kënu live, për shikus të, ha? Në së mërë me kënu live, se tani më pojë kare. Jo, unë këm kënu me mentor kur t'ishin, zhvisër talava, këm kënu me këtë bekim talavan, këm kënu me më muza shkodrën, të më kjerëshme edhe me kam këngënu alo me Ismet Begjetin. Ismet Begjetin së në të lava vrej? Kena kënu në të lava du s'jam. A, keni kënu të shë, e di që së në të lava? Kërdojnë në jashtë druhëm krejt. E veç e di që së në Ismet Begjetin të lava? Jo, ajtë të lava nuk në të heqë, në kënu shumë mirë edhe shumë njeri mirë dhe shumë e dojnë. Të rrit njerë. Kena kënu, ne kena pas për vitri, në Suedi kena kënu një herë me Ismetin bashk. Aja dhe na o kohënë. Edhe shumë mirë kena kalu me të njerë shumë mirë. Po mëlej, po na personalisht kena kënu të alava me një vend tjetër kështu hajgare. Ja, të shpërndime, se... a keni mendu dhe nërë me kënu me ndru zhanërën e muzikës? Jo, me ndru, jo. Ha? Jo, jo. Edhe kur keni fillu në start me muzikë, keni fillu me këtë zhanër, apo? Po. Mirë. Edhe, muzikë të hujt dishka? Ha? Qa me bo të hujt me kënu? Po dhe me kënu dishka? E, qatësane dhe... kena menu në... Kena menu me kënu anglisht në shumë herë, adim, po... Zakonisht s'kum pas që... Që di, prap nuk kum tërhej ka jam... Më duke sikur po du une
me bo o popularizu me një mënyrë jo reale, artificiale. Nuk mojnë me bo amerikan se ka amerikan atje që janë miliona më të mirë se une, edhe që punojnë shumë a shumë se une, shumë njëra, po të më thonë, nuk mojnë une me shku të aj më bo i mira, po këtën. Mirë, shqiptar ka bol me dashtë shqiptarët më bo bashkë edhe me... Po. Me ngu edhe me këqyre edhe me knu edhe me bo, do të ka shqiptar bol për atëmë. Shqyqyr zotit që kove të fundit do qelë do të tregu edhe në Shqipni, se na me tajnë akon do të si nata me dit, fakt njët agjuni dhe sene, marrë e zotit mës me ngu. Po, po. Në bashkë këmë pos një, kena bo mua vet një magunin, fëllë shumë për gjuhën e sklavve. Këta e kam pak ma letë, se këta mund mungu muzika aty në mund mungu këtë Balkanin, se kam pëthuj si gatit njët në gjuhë, këta e ngu një një më kanë ndodhë këtë në Bugari më shku të ki muzikë sërbisht këtë dush edhe ngoj për të më thonë që këta e kanë më thuj se na jena shumë cpëti më thonë ta shumë fund ka fillu që këtë bashkëpunim i mirë Tiran, Prishtin me masi kështu që këtë sanë që mund me konë shumë pozitiv në tarnën edhe pse momentalisht në Tiran të më thonë paka shumë se nuk blenë se dheja shumë e pare se s'pëdi, atje vetë so ka fillu kje puna, edhe pësa ata janë shtetë shumë më moti, po thuj se më muzikë pak më mëra pas e na. A mund të interpretuar, si ekzekutuat krejt hip-hopi, për shumë, a ka më shumë elemente kompjuterike sësa që ekzekutuat instrumente? A? E të përshimë vetë. Ja, për nëme që të shëtë që vesh përkureshti, edhe imi edhe dëgjuzë, e shikuzë, në fakt. Jo, dhe me thonë, kam tona, punohen krejt me dorë, krejt, do me thonë, jënë ideja ato, vizh, që ka mora në synthesizer, do me thonë. Na, është originale. Krejt, do me thonë, shumë është, mos thonë, shumë vetë herë ma zërë me punu një kongë, repse një kongë që jënë të e bukove të fundit populore, se së farëdo është tjetër, është jashtëzakonisht shumë ma zërë. Na, e kena një problem që, shqiptarët, alo, nuk e mësu me kuptu nësën që muzika rap nuk mundet oj, mujëri me knu edhe live me instrumenta më nësh po unë du të mi gjetën dhe të një spresheva për ma bu mu muzikë live ku mi gjetën edhe të një spresheva me nëzion njo për krejt Kosovën e jo dhe të unëveç për veti ma bu mu muzikën a ku këptan e që aty është në më dhëmë pojeta që na nuk mujëna me bëlla edhe në këtë buhetën muzika rap buhet dhe më dhëmë gjusë online dhe më dhëmë shuhet matrica ploka zakonisht me DJ-in tënë edhe masënej kënon të live edhe kjo është pak problematikit e na shumicën e veneve unë është unë playback kur s'kisha knu po shumicën e veneve e ki zërimin katastrof që nuk mund është me knu live e më s'kesh e prej kanë tela e thonë në pak edhe e ki do më dhënë që s'mun është me knu live edhe e pa tjetë dush me knu playback si më smero kvalitetja që kjo sene që na muzika jonë edhe është shumë ma e zëshme se e këtyne po këtë muzika jonë po njohë do më dhënë me ideja unë më spore e kom një sene në kjerë që e moj po nuk da gazu është si gramafon që në që zanë kështu më dhënë që po tukë si dizalist që veç është me mb3 ato e moj për shamull me një kong 3 që na menojna ka me kon hiti albumit tonë po 3 do më dhënë na qatë kon mu vetë më kara në mendë dhe më thoni në akonë në Shqipni më konë bili me Ermali në Fezullon më konë në taksi kërë më kara në mendë që i dedi që ka muzika edhe në e moj ato mas veti më në stop si të mbjerë mendë me në qizu e kom në sen ta ka të zonë një më shëfëci të amë edhe tiks dhe të diqka që mbjerë mendë do më thonë i në qizaj që aty përsa të që më spëmë po kjo më mirë si për një kërë gjenë njerë si këto poet për shemull zakonisht kur i pjatë një shkëtë menë që onë gjithë natës edhe shkruin edhe pasaj mësmi mu kanë dodhën 3-4 mujtë ditë një tekst nuk mujtë me krysë si që më konë disponim badjohat edhe më kanë dodhën si për 5 minuta i konë kry 2 këtë varët prej njëri që është je e unë e moj qatë sen me vjetë që ajo ide që asoj kongë ju karon me në këtu dhe se këm pru në më thonë e këm pru këtu edhe e në konë gjendje me realizu në bosë që asoj që unë e këm menu në më thonë e njësë shumë gjendje me t'i kuptu krejtë senet që ka t'i thu edhe në më thonë e këna bu kongës së që mu ma nërmenja që ajo ka me konë hiti albumit e unë mirë i përmendet këto vështërsit gethi edhe gonin dhe me thonë që është shumë ma vështir komponimi se këto të zhanër tjerët muzikës sa fituat nga hip-hopi? Po, nga hip-hopi
tash është dalimin mes hip-hopit edhe mes muzikës popullore. Nëse e marrëm si koncept, unë e kam një koncert edhe një X person e ka një koncert muzikës popullore. Unë e kam, më me thonë që e kam qimin mërë me ndo 3 ose 4 herë ma shprajt saj. Mirë po ata kanë gjithë natë. Po, kanë darsë ma kanë. Na nuk kena zonë, dhe më thonë është një dalema të. Na, po më dhe vlerat ndalojnë, zakonisht dhe ai banë gjithë natë, ka darsë ma, ka sene tjera që është varët vetinë, dhe edhe e ka qimimin në matë listë të tane. Mirë po unë e kam ma shprajt, po unë e mojë shumë arallë. Mirë, që kësë anë është paka shumë reale. Po. Ha po kuptane. Qmime tona, muj me thonë, jënë të shtrajta në kërasim me popullë dhe me muzikën që na e bojna. Pse? Po të kalëzim. Une, jënë muj me thonë, 10 herë ma shtrajtë se kulë, jo? Po. Jo pse e kom qmime ma shtrajtë statina. Po ato son njerën e njohin. Edhe po. Kush është aj, aj e ka ma të lirë se temin, nëse i krasojna. A vë kuptar? Normal, normal. Na i kena qmimit jashtë zakonisht mdoja, mos të fulli për... Pse ndodhë kjo? Po, kjo ndodh për shkak se na shqiptarët nuk kqyrëm me bo diçka mirë, po se cili kqyrëm për vete. Organizatori, nëse ti i thu organizatori që ka që pare, për sa duhet me marëm shemull, aj nuk ka me bo biletën ma lirë, aj prap ka me bo qysh aj dënë me fitu pare për vete. Apo, e ta shti, ti thu, unë po kloj për që ka që, aj për fiton 1 milion herë ma shumë sënë, që ka ke punë. Kredit këmë torë një kam bu, dhe më do në sa në jashtë, në gjithdo diskotekë, shumë i të reki 30, në zisë të reki 25 franga, 30 franga biletin. Po. Edhe të logarit, 1000 veta, që është mas pakti që na i kena pasë në jare në Zvicër, 1000 veta, so pare janë aty, edhe të ashtë të ti, me shku aty për 200 euro është shumë e pali gjekshme. Absolutë të gjithë, edhe kështë që jënë qëto sanë që s'kanë qare, edhe të unë nuk e di për veti, na shëtorti na pak shumë, të lidh njëri me tjetrin, qatësojna domina dhe të lidh, edhe na shpirt njës njëna dëvujtu se une nuk e di që është njerëzit, mujnë me shku me pagu biletet dhe me këshyrë njëti njëri gjithë ase si këpëte, hiqme si shashku, si të zirë, mu s'le dhe kur kush me po, qashtë të kom qërë që njësër, se sot vjen mu s'ështu me po, as une s'ku me liru qëmimin, asaj s'ka me liru qëmimin, apo këpëtan, edhe ka me po gjithmon problem. Unë pëtu me thonë që këtu sene du të pak mera nivel, dhe më dhëmë problemi që këtu njerës se cili këqyrë veç me fitu shumë atët. Jo me bëmje, me fitu. Së është me rëzimi, me fitu. Jashtë që është trajnë bileta shumë, po ata njerës jenë shumë, dhe dhëmë përmallë shumë kështu që vinë, nësë të vinë, unë përdojmë që ditë në veta. Për së dhe më thonë që kësha posë qëfë, nëse qatë ditë që të lirohen. Mirë, këmptar tjerë, unë e kom një ndërvista të këmptarëve tjerë që arsituhen me senet që kompozitorët jenë shumë shtrajnë. Mirë, kompozitorët është, nëse një kompozitorë e ka një kongë, kësë dikon 2000 euro, 2500 euro, një kongë mirë, një kompozitorë mirë, nuk është, hitë qizë nuk është shtrajnë. Pse? Se ti qatë kongë, një një këmptarë në tujza pa më shkash kush, qatë kongë e nëzirë me një koncert. Po dhe fa. Ti, së mund është me fajsu ato, me thonën, është te, se ti peqasoj konge, i fiton ku me ditë sa, peqasoj. Dhe dhe, kompozitor, gjithë mund i kam posë që i vetë është rajta. Se, aje po te apë ty një produkt, që ti peqasoj e ki 2 vjetë ki me fitu. Aje që ato po te apë. Mirë, a keni mendu, mirë ni mendu një profesion tjetër, për shembull, përveç muzikës? Mirë, unë e jo me dhe fakultet dizajnën, mirë në adhe me design, më dhe më peqefet, kështu shumë sane, i ku bo albumet tona, të albumet kolegë, në shumë sane design, edhe du shpirt nështë, a po është sërë isha në koncerta, e peqa bëjsha. Të të tjerë, në që, mene edhe atë punë e du shumë, edhe pse, më në talisht jemë fakultet, më dhe i di, design është një fakultet që nuk dhvynë, nuk mësën shumë në shkollë, po i pësën regullat, kështu që është ma shumë, në përgjithsi këtë artë është ma shumë punë e trunit edhe senet që i ki. Kështu që ma bërmenja që ndoshtë të tarë nuk ku mu marrë dhe me atë punë, në më dhonë që shko mirë në muzikë, po se di. Agoni? Agoni në unë dhe basket, në ka mas të uke. Unë e, dhe më thonë, në jërëm edhe me basketbol. A profesor, kështu? Jo, jo. Së të këmë atore, po? Jo. Nuk e keni profesion? Profesional. Profesional e të Kosovës, Ligë Park, Klubin Basketbolistik Ekskluzive.
që qash vjet. Pa kur. Që qash vjet, domethënë jam në qatë klub, kam lujt edhe para, domethënë 96 dhe 98 kam lujt në Turqi me një klub basketbolit Galatasaray. Domethënë atje dy vite kam qenë si junior. Steva në Kosovë dhe kështu. Apet man edhe në basketbolit në muzikë. Që asë mirë këtu sënë dhe për e paru, për e dëgjë unë me sigur jetë shikusit. Jo, jo, shikusit e di, më të së vëdin këtë gjendë. Jo, të është ekskluzivi, se di që është të është më duke t'i ka Dortmund, a? Ta shiko Dortmund, për këta. Ta shiko Dortmund. Anë mundi, agoni, u këti shumë muzikë, e që atë problem. Pro, se ti shte angazhu më tepër në kep, sigur se në ti ngullitar të me siguri, do të ishte dikon ekskluzivi edhe në trangun ku kandidojnë ekipët për Leo. Në vjetë ka qenë, deri dikon, dhe më po, tash të s'ka sponsor, s'ka ku gjatë. Pra, krejtë varë më gjatë dhe s'ma. Jo, tash, angulli nga i ke shumë mas të ubis, me kemi të zonë, ja ku mbleu në një, mës me nga heq mas tina mo. Tash mere me kitoni në nësë nga në mas tina. Nga shmë i kemi të zonë, nga e nëzili, gjuje, nga tjetëri me morë. Ja këna bleri të pëqatë të s'ma nga mo. A mund në thonë një shka për jetën private, t'ju, si është, si rëgjëdhe, jashtë këtyre angazhime profesionale që i keni, për shumë? Përdi, unë jam një rrisie është dhe më tonë edhe njëtë në përgjithshme. Ha. Unë e zakonisht që unë herë në rështat në gjesit. Atër kur bje... Kur bje... Gjetë. Gjetë. Edhe dy orë ke ka, plus se pas të i bje në orë nënë. Mendrime e kjenë ora, mendrime. Si mësë më në nëzonë dy vesi, një unë i me bu me dekë, në gjumë gjetëri me pështu. Dhe më tonë që unë në rështat edhe kam një lokal të emë Prishtinë, e babën. E mbajm, atë lëfaj pjesë kjerë, do me thonë, unë jëmë deri në ora 12. Për i 12 dhe kam pa uzëm, me jep, del me pikafe, gjithë dy. Del pikafe deri në ora 1-2, me ndë për 2-ve deri në 7, atë. Me ndë për 7, atë, me ndë për 7, atë, me thonë. Pa. Sa shkohet që unë të për bërë, së për të rikë më rani me bërë, për gjohë, për që në shpër, për shtetë. Të Edhe ftoft edhe Mustafa s'me nga leve në kutë. Pse që ka Mustafa? Ok, ta shmëraje. Jo, une, edhe une po mrej përveç punës të muzikës që jom te për i angazhum edhe i kom 24 ure online match aty përshkaj edhe fakultet edhe pse në fakultet të amdu të menajt shumë kove të fundit nuk jom të shku shpesh s'po kam edhe kohësis pak problem puna e fakultetit se e kum shkru dhe lutin ma kanë këthy negative për shkak koncertë dhe s'pomi me shku i regull se në fakultet am du të me shku i regull për shkak se dush me vizatu në fakultet edhe rrejnja na me ora të shumë e pak a shumë s'pomi mi mri shku edhe në fakultet une shumë pak po dal bile kumit fundit po thuj se dhe heq s'po dal më namje para dit e dal pi kafe ose në restoran e kom në një restoran në Prishtin Niagara është ofër kishës ku... E di kështë e? A përden? E di kështë e? Është... A ju atë është e? Po e i babës më minu, po... Mas luftës, apo o qëtë? Ja, a e ku... Ndryshë, ndryshë o qëtë? Ja, ja, njëjtë u është e... Oke, e di kështë, e restoran u gohë që konë, që më kështë? Po, që 12 vjetë është atë dhe njëjtë u qëtë më njëjtë Njagara? Po... Po, po... Së gjë ditë... Dhe më thonë që atë në restoranë pi kafe ka një par dite, kena dhe kolegu jëmë Fatmiri hies tjetës e ka marrë kajotën. Dhe më thonë është një kafe që kanë mojtë dhe djemë tërnovë që të tujit Sedate dhe Almiri nëse njeni. E dhe më thonë aty kena nejtë ma shumë në atë kafe që e kena si në shpetoni, në tash e ka marrë e shumë kajotë Fatmiri. Që aty rina pina kafe para dite ma shumë edhe e kom edhe një qenë që du shumë edhe me të shëtit nga ka një herë. Qëtër? A ju mund... Ti pa pa gola! Sa ndikon popularitetë, a ju pengon ishë popularitetë, jo? Une për mu, personalisht, pak a shumë kove të fundit s'pedi. Personalisht në Prishtinë po, se... Nuk e di, në Prishtinë për një me më përzi shumë popullata, nuk është problemi se është katonar apo shtetar, se unë shumë i du katonar, se në Prishtinë shumë i 90% në katonar, këti na katonar, apo në... Po, është problemi se... Problemi të njerës të egrë edhe të njerës
njërësjet edhe pjesht që e këshyri në bullë edhe qa është përzimja e keqë, jo përzimja katonarë në shtetarë dhe dikush mund me keqë kuptu valë është përzimja të njërës teger, më në tajnë Prishtin ka njërës që nuk e ka po qytetin kur nuk e ka po qytetin kur, dhe kur e shë qytetin, e në gjanje në fluturua e kur bju shofi juve? Aj kur e më shëfë mu, tash cpedi, tash aj u bu kuler u bu kuler tash aj, edhe tash kur buhet kuler aj që se ka po qytetin kur, aj tash nuk din ajo mu në gjetë, aj gjetë, aj është dikur tjetër aj tash i përzin s'po du me thonë që është një përzin me katastrofë që s'po dije sa më bët mirë mu, ku vetë mund nuk më thonën kësha po se vile, vis një një mujtë dit më bu qaj gjetë që s'u ka njërë tërkush që s'moj më bu më kur po dhe po problem qa më djenë së në përretoj ma kësha po se më bu veç ashtu dhe me kësira se mirë, një është ma shumë të shullëshojnë fjarë rrugës për të mirë anë disi ka zakonisht kohëm kër ka dojnë honga kesho në bukurushe ore nuk e di njërë që jëmë dojnë s'ma ka bu kesho në bukurushe kena e qa ishtë po e qatë ku mo e valo që edhe sonë të qajtë që nga vonin i qik e konge vjetë rëmë të thumë më stop bële edhe për të më thonë se po stop pokës e për të më thonë që atë në shumicën e rosteve ka senet mira po ka dhe senet që dikush ta që nga e fjoj më lot mu përkeq ose diqa mirë une gjithë mund kam qef me këti kytë edhe me kjesh kështu pak si ketë si mirë nuk jenë gjendje as më nalë as më fojt as din që ka me bo se mirë une në Shqipni shkoj njëri më nalë mu edhe nëse ka keq edhe nëse ka mirë më nalë mu neve në kanon najna fotografu me shumë njerës 50 vjetë 60 vjetë që na fotografu që na bëjmë shumë e nga kam punë nga kanon njëri rrugë shumë i vjetër do më të nalë të shumë më pëlqenë nga kom nësimi ato ramës e në diska tjetër po është njëri që është po dëmet vete që ka dhe dinë që është mjë përgjithë të me tapën hej, kështë në bukëshë, hej kështë, ta është të ti me mos me këti krytë o, diska keqë ose diska me këti krytë he, kështë, ose diska atë së pëtën njëri nuk dinë që është mundësi ndodhemi prak festove të fund vitit ka luon kërshëndilë, ta është vit i, se keni planifikuar të i kalenën e ato pra më angazhime, po më fund dhe tjeni pak të lira përse Allah is lirë, po nesër që sta dhe gjeti pak ma par nesër me postojmë për Shqipni dhe me thonë festën e vizitëri të festojmë në Shqipri dhe me thonë natën e dytë për shpresojmë më këthy në Prishtin po me shoshni dhe me thonë në festu dhe me thonë e ka të dojmë, këna posë më shku së di pa goni tutët për aeroplanit shumë e ko aeroplanit e ko së buhë i pik dëft e ko aeroplanin kështë që pak e kena problem që atë punë në dhe vetë në problem që e kema aeroplanin do të zhjithë të jo mirë që që do të zhjithë ka të alin dhe të zhjithë me vjallë do të zhjithë të jo dhe të dalin tash metodët të rejtë komunikacionit me siguri këto e kuru dhe të shpejtë edhe këto jo në pomenera për angazhime që folë mirë të agoni dhe më të ka të zhjithë dhe ku jena s'ka mas viti 3 pomenojna se shkurt ka me dalin në bom jon qashtu jem punte dhe e njësi po thot që po mus po ma mërë menja po ma mërë menja që ka mos të A më mërmenja që atëherë ka më kryo dhe pëmenojna që mas vitetrimin dhe prej koncertet Mi përkushtu albumit Mi përkushtu albumit në 100% kështu që me kry qatë punën tonë dhe nësot kryet Edhe pse shumë e kom zëra se bashkë mas vitetri në janarjen dhe punë qështu që së djetë sa përshkojnë Kështu që pëmënojnë qashtu me abo Pës se di sa këna me arrit Veç më mërmenja që kishë përkone një loj pushimi prej koncertëm se pushim s'po kena kurë kjo është një formulirë dhe jo për planet tuje dhe me thonë albumi pastaj ndo një plan kështu më të lartë keni një shka që pretendon një shka më tepër apo jo do t'vin me kuatër dhe publiko dhe një fëtot apo jo po thuj se po po besoj se jeni lodhër sonët edhe me rrugën edhe me e angazhimin këtu në brami që ishte nëse nuk keni një shka të shtoni unë i formulirë shumë që keni marrë pjesë në emision në televizionin Spektri, ju dëshëroj suksese grupit Tingull 3 në të Arman du me thonë shumë vite në skenë në mbarbotër shqiptarë dhe më gjerë Falemderit dhe njerë Falemderit juve, unë për gjithë s'kam tjetër dhe vetë se mi përshëndit krejt teleshikus të dhe krejt shqiptarë ku të s'jën me dvejt për shqeve, bëja në ose krejt knina edhe ke shqiptarë ku të s'jën bud
E fam derit shumë për përkrajnë e tyre që nga ndarët nga përkrajnë e dhe sën që unë personalisht më thëmë jemi që ditë shumë e njerës të unë më dhe i duha dhe më dojnë shumë fam derit shumë edhe juve në përshëndesim shumë fam derit ndërsa juve të lëshikus të ndëruar ju falemderojmë shumë për vëmendjen gjatë këtyre minutëve të cilët i kaluan së bashku ju ftojmë që ndroni edhe më tej në kanalin ton televiziv dhe ju premtojmë shumë shumë material ekskluziv gjatë këtyre ditëve të fund vitit dhe natyrisht kuptohet një program 72 orësh pa ndërprerje me rastin e festës së vitit të ri. Mirëpafshim. Klaro.